janë bërë nga Emiratet e Bashkuara Arabe dhe jo më kot. Irani deklaroi që çdo sulm që do vi tashmë nga Shtetet e Bashkuara, pra goditjet që do bëhen nga avionët apo me raketat që do bëhen, fajtor do jetë, domethënë do jetë ai që do goditet i pari do jetë Emiratet e Bashkuara Arabe. Pra, nuk thanë që goditja e parë do jetë në Izrael, që kanë edhe kundërshtarin më të fortë, por thanë që do bëhet goditja e parë do jetë tek Emiratet e Bashkuara Arabe. Dhe po ta shihni dhe spostimin që i bëri kufirit, pra asaj blokadës që ka bërë Irani në ngushticën e Hormuzit, e zbriti më poshtë vijën pikërisht për të futur aty dhe edhe portin e Arabisë Saudite, e Emirateve të Bashkuara, për cilën ata kërkuan të dilnin apo dolën, themi më mirë, nga OPEC-u, dhe kërkuan që të thynin blokadën e OPEC-ut pikërisht duke nga porti i tyre për të transportuar sa më shumë naftë dhe për ta nxjerrë në një farë lojë për ta dobësuar atë ngushticën e Hormuzit apo kufizimin që kishte bërë Irani në këtë pikë. Ata arritën ta spostojnë vijën dhe kjo tregoi edhe në sulmin që patën ka shi një tanker iranian para disa ditësh, kur iranianët u përgjigjen 3 fregatave amerikane. Dhe fregatat amerikane nuk u futën dot në portin e Emirateve të Bashkuara, por ikën më poshtë se sa porti. Tregoj që portin e Emirateve të Bashkuara nuk mund ta përdorin më. Dhe kjo tregon hapur që tashmë lufta është përfshirë në të gjithë lindjen e mesme dhe pjesa e lindjes së mesme, duke pas parasysh të gjithë vendet e lindjes mesme janë në bisedime tashmë me Iranin për sa i përket nxjerrjes së naftës apo transportit të naftës, themi, nga Gjira e Hormuzit, dhe i bindën apo kërkojnë të bëjnë një aleancë me Iranin dhe të spostojnë në një mënyrë apo në një tjetër, të spostojnë Amerikën, sepse ata e panë që të gjithë bazat amerikane që ishin aty, çdo para që është paguar aty, dhe kur erdhi momenti i mbrojtjes së vendeve të tyre, absolutisht nuk kishte asnjë mbrojtje, kështu që tashmë është lëvizja politike që po bëhet edhe diplomatike, do kemi ndryshime, si duket do kemi ndryshime, por gjëja më thelbësore me sa është në këto momente është që Irani jo vetëm që nuk heq dorë nga ngushtica e Hormuzit dhe e ka kthyer, domethënë, në një bombë vërtet ekonomike për botën, por sepse ngushtica e Hormuzit ka dhe një problem thelbësor. Në ngushticën e Hormuzit nuk ka ujëra ndërkombëtare. Ku Shtetet e Bashkuara të Amerikës mund të futen. Aty nuk ka ujëra ndërkombëtare, aty janë domethënë ujërat të cilët i takojnë të dy vendeve dhe që kanë një kufi të përbashkët, por jo me ujëra ndërkombëtare ku ti mund të kalosh edhe të përdorësh ligjin ndërkombëtar. Prandaj edhe rezoluta u hodh poshtë me këtë, por edhe një rezolut tjetër që përgatitet po prap për ta menaxhuar ngushticën e Hormuzit. Po do jetë përsëri do dalin aty tek pjesa e Omanit, ajo që ka kërkuar edhe Irani. Ka kërkuar menaxhimin ta bëj Omani dhe edhe Irani. Pikërisht Omanin futet në lojë, sepse tash është porti e Emirateve të Bashkuara Arabe që është nga krau që del jashtë ngushticës së Hormuzit, dhe ngushticën e Hormuzit e komandon Irani. Kështu që kam futur edhe Omanin në lojë edhe si aleat
Dhe nuk mos harrojmë se normal iranianët kanë investimet e tyre në energji, kështu që e kanë si partner. Është një situatë shumë e nder, shumë e bërë, por në asnjë mënyrë nuk do pranohet nëse do kërkohet ambushimi, do kërkohet duke përfshirë edhe Hezbollahun, Hamasin, Houthët, sepse janë këto vende të cilat kanë qenë në luftën 40 ditore, ishin mbështetësit më të parë, themi, të Iranit. Dhe Irani nuk do të pranojë që Hezbollahu të vazhdoj luftën me Izraelin apo Hamasi, me Palestinën, apo Houthët, të cilët kanë atë pikën, edhe Houthët kanë atë pikën e tyre strategjike. Qëndrimi në atë pikë i bën edhe Houthët i bën faktor kryesor. Kështu që do të shohim, por gjithsesi Netanyahu është Netanyahu, i cili ka të problemet e veta, sepse është i kërkuar nga gjykata ndërkombëtare për krime lufte dhe genocid, por njëkohësisht është i dënuar edhe po gjykohet edhe brenda në Izrael. Edhe në Izrael ka rrymat të ndryshme. Mos harrojmë se në shtator edhe Izraeli ka zgjedhjet e tija, në nëntor janë zgjedhjet në Kongres dhe në Senatin Amerikan, kështu që Irani mund të jetë edhe në pritje, duke ndejtë stand-by në këto momente, në të gjendje që është, për të pritur zhvillime që mund të ndodhin shtator dhe në nëntor, i cili pastaj do të jepë një krah shumë të fortë për të menaxhuar totalisht atë pjesën e Hormuzit, i cili fillimisht, flasim realisht, fillimisht nuk ka qenë në projektin e Amerikës fare, sepse në atë kohë Amerika e menaxhonte Hormuzin nëpërmjet qoftë Emirateve të Bashkuara Arabe, qoftë Arabisë Saudite, Kuvajtit, Bahreinit, Abu Dhabit, nuk kishte probleme, domethënë Amerika për sa i përket ngushticës së Hormuzit, sepse ajo e kontrollonte me petrodollarin e saj, ajo vazhdonte të luante me bursën, kështu që kjo doli si pasojë e asaj që kemi thënë që në fillim që Amerika u fut e tërhequr nga Netanyahu në këtë luftë dhe u fut pa një strategji. Futja pa një strategji do të thotë se nuk ka strategji se si do dalësh nga kjo betejë. Por Trumpi ka kërkuar që në Kongresin Amerikan të shkojë të rrisë buxhetin e luftës nga 1.2 dhe 1.7 triliard dollar, gjë që duket shumë e vështirë edhe kjo për të kaluar në Kongres, sepse ata tashmë po kërkojnë se ka një humbje shumë të madhe, rreth 30% të armatimit të Amerikës janë shpenzuar në këtë luftën 40 ditore. Nëse do ketë një luftë tjetër, do të thotë se armatimi do villoj dhe të zvoglohet, kështu që për të zëvendësuar të paktën më minimalja është 3 vjet. Mirë, po situata që ndodhet në botë, betejë që kanë me Kinën, është pak si e ndërlikuar, themi, situata, dhe Trumpi po ta vënë re tashmë ka filluar të flasë për Venezuelën, të flasë për Kubën, për vende të tjera të cilat apo kërkon të heqë vëmendje tashmë në disa vende të tjera për të shmangur apo për të justifikuar dhe gjithë këtë lloj flote dhe këtë lloj ushtrie që ka sjellë rreth 50.000 trupe janë në lindjet mesme, janë 3 aeroplan mbajtëse 8 se pa llogaritur
fregatat dhe anijet e tjera, kështu që është një kostë shumë e madhe. Kosta e luftës ka vajtë deri në 28 miliard dollar në këtë konflikt, kështu që është dhe kur vjen puna tek dollari, pastaj amerikanët kur janë një çik fort aty nuk të falin kollaj. Por nga ana tjetër është edhe ekonomia amerikane, duam apo s'duam, që po pëson rritjet e çmimeve, që amerikanët nuk janë mësuar ta blejnë gallonin me 4 apo 5 dollar, ishin mësuar me $1, maksimumi $1. Dhe kjo lloj rritje çmimi nuk i shkon përshtat politikës Trumpit, i cili erdhi në presidencë, erdhi me atë idenë e rritjes së ekonomisë dhe nuk do hapim konflikte të tjera në botë për sa i përket të luftrave. Por ndodhi kjo që ndodhi, tash ishte Netanyahu ai që e tërhoqi dhe është Netanyahu ai që po vazhdon të bëjë këto lloj deklaratash për të treguar se kjo luftë nuk do të shuhet. Mos harrojmë, sepse tek e fundit Netanyahu e përdor si një luftë fetare, pavarësisht se nuk e shpalt si të tillë, por në fundit ajo është një luftë fetare, për sa kohë Netanyahu del me hartën e Izraelit të madh, flet për Izraelin e madh, flet që pas shiitëve do ta kenë radhën sunitët, pra që do të jetë Turqia, radha pas Izraelit, kështu që ajo është një luftë fetare për sa i përket Izraelit dhe vendeve të arabe, sepse Izraeli gjithmonë ka hecur me atë teorinë e tokës pa njerëz dhe njerëz pa tokë, pra nuk e llogarit fare si njerëz dhe si vendas palestinezët apo çdo vend deri në Eufrat nuk pyet ai fare se kush është. Kjo është tokë pa njerëz, do të thëshë jo, në tokë e premtuar. Dhe në këtë kushte Izraeli nuk do pranoj kurrësi që të jetë një armë pushim afatgjatë apo një armë pushim me një siguri globale që Irani apo vendet të tjera nuk do të sulmohen më nga Izraeli, sepse kjo ishte dështim total i Izraelit. Netanyahu nuk e pranon këtë, thash edhe për vetë faktin, sepse Netanyahu e di që mbarimi i luftës Netanyahu duhet të shkojë drejt burgut. Zoti Merkoçi, për ta mbyllur, ndërkaq është thënë nga sekretari amerikan i energjisë se Irani është shumë afër pra ndërtimit të armëve bërthamore. Sa reale është shihni këtë dhe cili është rreziku? Dakor, e ka thënë. Edhe kjo ka qenë 84 që thotë që Irani për një javë do ta bëjë bombën bërthamore. Ka që shekullin e kaluar. Irani po të ishte për ta bërë bombën bërthamore edhe këto 30 ditët sa u bë që është nga data 7